Vlora do të ketë një institucion më pak më një shkurt. Kadastra shtetërore do të shkrihet me vendim të Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, të firmosur nga drejtoresha e përgjithshme Lorena Goxhobelli. Kadastra në Vlorë do të mbyllet. 31 janari është dita e fundit që do të funksionojë ky institucion, ndërsa vendimi ka sjell frikë dhe pasiguri edhe për administratën që punon në kadastrën e Vlorës. Televizioni 6+1 Vlora zbulon ekskluzivisht urdhrin numër 94, datë 23 i pari 2026 për zhvendosjen e strukturave të Drejtorisë Vendore të Agjencisë Shtetërore të Kadastrës në Vlorë. Në këtë urdhër thuhet: në mbështetje të nenit 28 të ligjit 9000, datë 30 i pari 2003, për organizimin dhe funksionimin e Këshillit të Ministrave, neni 9.2, gërma C të ligjit numër 111/2018 për kadastrën, si dhe të udhëzimeve përkatëse për menaxhimin e aktiveve të njësive të sektorit publik i ndryshuar, në vijim të urdhrit numër 1, datë 3 i pari 2024, të drejtorit të përgjithshëm të Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, me qëllim përmirësimin e organizimit të punës, rritjen e eficiencës së strukturave të Agjencisë Shtetërore të Kadastrës dhe ofrimin e një shërbimi sa më cilësor, urdhroi zhvendosjen e strukturave të mbetura të Drejtorisë Vendore të Agjencisë Shtetërore të Kadastrës në Vlorë, që ushtrojnë veprimtari në qytetin e Vlorës në ambientet e godinës së Agjencisë Shtetërore të Kadastrës me adresë në rrugën Jordan Misja, Tiranë. Zhvendosja e ambienteve të punës sipas pikës 1 të këtij urdhri të përfundoj brenda datës 31 janar 2026. Ngarkohen Drejtoria Vendore e Agjencisë Shtetërore të Kadastrës Vlorë, si dhe Drejtoria e Vlerësimit të Riskut dhe Sistemeve dhe Drejtoria e Investimeve dhe Shërbimeve në Drejtorinë e Përgjithshme për zbatimin e këtij urdhri. Ky urdhër hyn në fuqi menjëherë, thuhet në urdhrin e firmosur nga drejtori i përgjithshëm i Agjencisë Shtetërore të Kadastrës. Gati shkrirja e kadastrës në Vlorë, ka mbritur tashmë urdhri nga Drejtoria e Përgjithshme deri në datën 31 janar. Pritet që Vlorës t'i mbyllet një tjetër institucion. Bëhet fjalë për kadastrën shtetërore, e cila nuk do të funksionojë më, duke nisur nga një shkurti. Se çfarë do të ndodhë me punonjësit, kjo mbetet për tu parë, pasi janë gjithsej 67 punonjës, të cilët në fakt kërkojnë zgjidhje. Do të shkojnë në Tiranë apo do të qëndrojnë në Vlorë, mbetet ende një problem i pasgjidhur për 67 familje të qytetit të Vlorës, pasi jo të gjithë punonjësit mund të kenë mundësitë të zhvendosen në Tiranë. Çka do të thotë nga një shkurti, kadastra e Vlorës do të pushojë së funksionuari. Por ky urdhër ka sjellë shqetësim për punonjësit e administratës së kadastrës shtetërore në Vlorë. Janë rreth 67 punonjës, të cilët me shkrirjen e këtij institucioni dalin në rrugë të madhe. Burime konfidenciale pranë punonjësve të Agjencisë Shtetërore të Kadastrës në Vlorë konfirmojnë për televizionin 6+1 Vlora se ata janë duke menduar për të ndërmarrë disa hapa për kundërshtimin e këtij urdhri, një prej të cilëve do të jetë një peticion që do të firmoset prej tyre.